Pak dit para zgjedhjeve vendore në rrogozhin Rion Velia i zhvilloi një takim me asamblenë e Partisë Socialiste në këtë qytet, ku nënvizohej se në 23 korrik do të fitoj puna Edison Memollës. Skuadra sot ka besim, është e vendosur dhe pavarësisht se ka një kundërshtar që mund të ketë më shumë para, që mund të tallet tërkohon që thotë unë ata rrogozhinë si blej si keca, që mund të ketë gjithë drejtorët dhe gjithë deputetët dhe kryeministët e rënë prej vakti, fushata jon ka besim, ka energji pozitive, ka organizim, ka disiplin, e sigurisht do të ketë fitore dielën tjetër, si që ka i e Rogozhinës, Edisoni dhe Partisë tonë Socialiste. Drejtuesi politik i qarkut të Tiranës falenderoi edhe demokratët që janë bashkuar dhe vijojnë të bashkohen Partisë Socialiste, pasi si pas ti ata kanë gabuar më 14 maj. Dhe nëse ka demokrat të cilët janë bërë pishman për atë eksperiment, e të cilët i kanë thirrur mendjes dhe thonë vetëm Partia Socialiste mund ta çojë qytetin përpara. Dhe ne eksperiment me familjen tonë, me rrugën tonë, me lagjën tonë, me pastërtinë tonë, me shkollat, me kopshtet, me çertet, ne nuk bëjmë. Do ketë zgjedhje politike ku secili mund të flasë për partinë e vet. Po këto janë zgjedhje lokale. Këto janë për dikë që nuk vjen nga Tirana sa për të bler kecat, siç thon ata, për votuesit. Po për dikë që jeton këtu Rrogozhin. Velia i shtoi se Partia Socialiste dhe ata që i besojnë nuk ndalen as nga tërmeti, as nga pandemia dhe as nga temperaturat e larta. Ndaj i ftoi të gjithë të bëhen bashk.